Ku çfarë dite pa lidhje sa të shio vinë. Më konë mos me arë sa të kërkush, e me ta bo gjithë ditën pauzë. E, tashën e kom qelsin, pas ka hup. Jo mërë që një me ku ma ka lidhë shefi, valla shumë gjeni është shefin e kom. Shumë i fort është. Tash e kom qelsin vetë, mu ma pas dhonë atë qelsin isha hi drejt e gana, po që s'ma ka dhonë edhe ai. Ka njerë bëhet i poshtër, idiot. Allah fort lopë është edhe ai, po që me qelë mëre? Për pak s'pe më rrika. Ç'mja bo mëre? Uuu, Gafurri ka ide për gjithçka. Ka menu që nuk më e qelë që këtë trak. Po qa je tu bo, lë, qa je tu bo? Qa po deshësh mëre këtu po vjen dikush për që deshën? Pe qeli mëre shef. Kanë mëre pe qel? Ma kishe lon pak shkurt këtën. Qysh mëre shkurt? S'pe më rrinë shef. E ti u deshe për me qel drynin a? Po mëre shef. Kur do me mledh me mëre, kur do me mësu mëre ti? Pse mëre shef? Që dhe edhe qeni pe sheh si e kërka bre? Po vesh pe qelë, shef, se po s'pe më rrinë. Mëre, veshi mëre pantolt mëre të vro, po, zët ti do, e mëre zët me kam për përnene, kujna mënyrë me vonë menune. Pse mëre shef? Veshu se po vje kush po të gjonë deshën. A s'bën shef më desha? Po nuk bën mëre qysh deshën mëre këtu te dera? Po s'pe më rrinë shef që për po, pak. Po shumë kallajo me më rri këto. E qysh me më rri? Qysh veshi pantolla që tash të kallzoj bre. Kuku non. Shumë kallaj e ke post. Që tu e më rrinë sa të dush. Ku që të nasë me hypa? Po normal, ku të pa i shosh kur s'pe më rrinë, hyp pak ma nalt. A, e mësu. Mos dashtë me ta pru derën poshtë. E mësova, shef. Që të me hypa? Ku, në, shka ju desh para lokali këtu me menu hollë. Ha, Tamam, tamam pe më rrikë, po shef. Po normal që tamam. I dol kejt është shef u prish dishka. Ky tash edhe e këputi, o, zot, zot, zot. Ho, shef, moje këta njënën. Ha, u qel, shef. Hajde. O Gafur! Gafur! He? Po e shtu. Çka bo, a s'po din me punua? Unë s'po di me punu. Qa je tu bo, që tje? Tu punu, moj gane, pse? S'po më rrihet. Po edhe unë vallaj me gjithë qef kisha hen, hi anej, po ma ka ndalu shefi me hi. Po bre, që na e bone këtë zëjë. Qyre pragun si nisma se në kaloj kur qysh, Po bre, as une. Qysh po shkon sekretarizmi? Mirë, është mirë, po ju diçka është vshtirë, po... Tash edhe rrogë merr gane këtë. Po, po, ama pare s'po di ku p'i len. Kush? Te Zaki. Ky ti e pare ti i çon në bankë, na i qet rrogat, të qatëherë e din ku i len. Po, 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 alo, një, një 20 euro më jep mu. Ty a, veç a? Po, më, balje 20 euro. Pak, po të kryshë, shpejt. Po, edhe rrogën, bukë kena po. me hongër këto bashkë. Po, krejt A i qet shumë ti ketchup e majonez? Po, krejt, komplet. A, Pak djeks. Unë pa djeks gone. A mu që që po të thëmë, vishe kam të za. Se një zot e di që i kësha bo, a? Shumë mirë që të ka punësu, ti do të më thonë faleminderit. Pa i pu, po pse me na ndalu? Hey. O, teze, a je mirë? Ku je teze, a je mirë? A mund dole? Qysh po kalon? Po i mirë, s'është keq. Gonja kjo, teze. Kjo teze a jem, goni. Sekretaresha. Ça, ça jeni tu bo qëtu? Tu punu. Të punu? Po, teze. Ti je të punu, po ti qa po le? Atë kom thonë, pa u feju, pa u martu, pa pas diçka zyrtare, mos më sill djalit për mas. O, kush po më qet ligje mu? Oj, pereni, Ti pe kom qona në thonë në ka. restoran kur jena kona ditë kom kallzu. Që Qa shjeni, po a më jeni mirë. sillesh? Qa po t'intereson ty qysh jena? A vë qëtu e gjete me ardha? Po, Po, a? po, Se s'po ki ka sillesh tjetër ka. jo, Veç qëto. po. Teze, Ti mu po, po, jo, po, mua? Mu! O pasha, lumin Allah. që Ma, të ma, më ma, qo- teze, teze, o shef, o shef, O, o shef, extension! o shef, go, shef, Oj, ku të në shëm? Në shëm po gutu, thon? gutu, gutu, shef. Shumë e para! Ti më ke kope thora. Po, bre! O O, shef, shumë jam po kop, o thon. shef, qa mi bo? Qa më nuk ka Hek O O, shef, qa hek mi bo, mre? U mi. Ku, ku që ka me A të ti bo? qesu, a ti qesu. Shumë më Që në plot. me qituj? Po ngora këm po kur të kapën i qesin ujë. Ku, ku qëllë me kapëre? U ku... U Shami! Tonë në teme. Që dha është tezja. Ti e porëm ki kop. Shumë po këm. O, ka furr! Shef, Po, zoti kësaj, po, zhinin e nosja O, zhaplë. a marrë brusalicën, a marrë brusalicën. Qa po të me brusalicën, Mja presh të durt, gishtat. Po, Ka- si kapër, shumë më më në tani po thon. gishtat, a je po dalë me ti? A ta marrë një pajser. Shko me raj pajsera. Unë shumë se O, kur s'shaj? Po ki kë para më ka kop. Krejt. O hys. Ku? A po merresh me dora myta? Flok të extension o kam i O shnu. shef, o shef, me që trena. me që ta më O, prëvë. në shumë ti e porën, shumë unë e të shaj e dyta. O, zë. Po, lëshe e teze, lëshe e se gonjë është. Shumë. Po edhe një dorë e kam. Shoja veç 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 të herë shoja ti. O Po shef, zoti që janë. O, kur ja? Rosi sa cigare. o lëshe. Ish mo! Ha, Mire shef. Shumë. Ço ço tjetrën? O teze, Cilën? O ku kum kapi mu? O gone. ty s'ka gojë, lëshe vesh tezja le të pështojnë. Teze, qa je nxehë O më i kështu? zoti, ai një normal jo. Çka je nxehë i teze? Kon më remyti. Me s'qa ka lip kjo Ka këto? merri këto flok tua. Gone. Merri. O shef, çka bo bre? Jo, kuqe kë kanë Ja sojna. ktheva. Themi? Teze, tu atë janë çtu. O teze, qa je nxehë më kjo gonja shoqja jem? Po mëre kjo këto? O o teze. Po të A merr punu. ti vesh shqip, a merr vesh shqip, a do të më të ngrej? O, Shak këto- do të më të ngrej ty. Po është një keq kuptim, oj teze. Që Çfarë shefi? keq kuptime hys? Çfarë keq kuptime? Kjo është në vend punës, që më si ke Po, kallzu që çfarë kum shtëpi në punë. Mu më gjetë me më rrejta? More jom hi sekretarish. O, kum pranu në punë kjo në vend punës edhe i kum thonë ti me nejt mrena, gafurri jashtë, mos mu i bo bashkë. Punë është edhe kjo. Kuptu ti kjo në punë të vete. Ja ka dhonë shefi kontratën, ja ka nis me punu këtë teze. Mo, mo, mo. Allah, do të kërkaj falje. Fali, fali shefi. Jo, se- pse mi kërku kjela të më kërkon mu. Falje. O shef, fali një shefit ullu me pim do ujë se jena lodh. Ja gafurri, ta jeni mirë. Qyshi? Po, qe pe bojna kështë skandal kërë. Po, hajt. Qe, a din që keshe të bo, se shu që s'ta ka po kërkoj. Yes. Ka po kërkoj. Ju. Kishe që tash je ordh, pe lon këtë farë punë me qikaq, kjo pranu në punë të one, jo dhe të bllomin pak punë. Gona po Edhe mu. dhomin ty flokt. A Po po një për dhom, herë që jo him punë të na, se se ke ditë, s'ki faj, nuk po të fajsojna, a po se ke dhomin ty ditë. flokt. Po, po më dhamin. Tezja gafur, del me del të tezja jo tani, me ti sqaroj pak sa në dresje hon. Mos ti përzim tezët. Teze, lirisht mund është bja bo për hajr tezës të në vendin e punës, se kjo është tash e punësune këtë si sekretaresh. Mi mojt sekretet. Po, po, po. Sekret. Sekretare, Po, ishi bjen me mojt sekret. Sekret, sekretaresh, dhe më unë kej mund sekretet të në ceke. Bënja për hajr lirisht, Më fal. Allah ile më fal se sa Hajde, kam mos ditë. tani. Hajde urime, Faleminderit. inshallah që shumë. kanë marrë mirë. Amin inshallah, faleminderit. Masi, Ka masi pe ku kokë në kam vend. të sekretet. Për çdo sen, kallzoj. Jo, jo, nuk ki nevojë sekretet, ti mja Jo, ka jo. Jo, jo, po, Për- me dal me Te nana Po, më shku me nejt. Unë kam qef për jo shë që e ka lënë mirë, se valla Ja, e ka ja. mërzit se situata Ja, ja. këtë Ka ndodhur, Ja, çka ja, ka ja, ndodhur, ja, tash. veç- A po shkojna me pi kafe, shef, a po pi... Shkojmë pim kafe. Po, Qështu që A jeni shi? për kafe? vesh... Kush i pagun? Gafurri. Se mërë gafurës, Po, jom me hi... japi porë, ato dres. A u bo, shef, e mësova. Hajde. Hajde, Për hatër tezës së në i paguj, shef. hajde. Lera për një. E, u gaforeu. A e lodha, shef? Jo, fort jam, ujtë ti. Qysh kalove, shef? Mirë, faleminderit. A për ndreqa? A, A, një mirë. Që je të bo për me atë ngjyrë? A, e ku marrë për shpijës, shef këtë? E për qa po të vynë pi shpije këtë? E era në ngjyrë. I ngjyrosa semaforat, a shef, ka erdha. Cëllë semafora më në ngjyrose? Që ta ka po vi se gjithë po më qëllojnë të kuqen e t'ja futa të gjelbër t'i bona të tri ngjyra. Me qëta? Po, më në shef. Qysh e hypë semafora i ke bo këtë gjelbër ta? Po, vesh një shkallë e mora me vetin me hy pak na vesh t'ja futi në ngjyrë të gjelbër, tri ngjyra, vzht, edhe eca se po më pengojnë më mëngjes, po më vanojnë për punë. Ta s'nala heq kur të vi aty të vesh gazi mushin. A tash, tash gjithë të gjelbër të kia, po? Po, tash gjithë gjelbër se po vanona në punë, shtë e bona të gjelbërt. Një e kish pas, hazër vesh edhe dyja bona të kuqen e të portokall. Unë që të rast kam i lajmëru në polici. Pse më shë mos i ka Nuk guxo ti me lu me semafora, kush je ti mi bo t'verdhë semafora? Gjelbërt i bona, shef. Gjelbërt, që ka lidhje ngjyra, gjelbërt atë verdhë. Po që mos më nal heq aty, se tani po më qëllon të kuqen edhe po do të më nal, më vanu, shef. Ka me leja të gjyrë diko mos vinë me me ta gjetë në dorë me zotit vrosë, s'guxo me lu me semafora, oj, lu. Po, a? E mësova, shef. Kam ja nisën. E mësove. Po, kam ja nisën. Nisë janë midis që atje. Qëtë në midis, a? Po. Mja hek këta na? Kanë mërë mja hek, që më dur, mërë jo këtu po që atje shka? Po, thanë midis, e shef. Dema këto mu, e shka që atje po në, hajt. U bo, shef. A do fu? A o me ta knu kongën, a e nisëm na kongën? Nesja dëshprim. More shef, more flok të zeza, Mo jo mirë se ty shkoj tezja. Kjo të koka bre tezja jote, si qershin me qitë mbi torte. What knoftë zemra? A bre hyste shatë lora, lora, me tezen gole po bojna gora. Bojna gora bre haj me det. Ah bre gane o të hangë shakrejtë. Oh, prete, gafur, prete! A bre shef mëre o shef busi, Tezen gone ta mur gafur busi. Ha! Ta mur gafuri e t'lapata Ik bre shef po mos më pengoj What knoftë zemra? Zemra ta fu Dëshprimi. A ko dit me knu mi? A, shumë mirë, shef, a pe nin dëshprim? Jo, për ta lodhe ti? A, pak a lodhe në knu, o, dhonë zonit, fë, po ta fu në të zëngon në knu, fëtën, në Jena të ushtru për dasëm kur të martona, shef. Ha? Jena të ushtru për dasëm kur të martona në me dëshprimin. Me dëshprimin ke më martua? Jo, jo, veç jena të ushtru për me knu, ky ka me knu. Po më kanë ke më martu, bre ti, për që e të fol? Me të zëngonë, me që e trullovë. E ky me knu n'darsëm, a? Po, po knaj ka mirë, shef. Ju ky me knu, po knaj ka lojës, po në s'di. Po ka thonë në tina, po kë ka besu mu es këtu, dhanë. A po knaj ka mirë, shef? Qa, qa po tha bre? Po tha se më ke besu, a po knaj ka mirë, a po plotësoj ka Jo, kushtet. jo, për me knu pi plotësoj ka kushtet, po. Ky me shëbe integralin B207 të folët e pas ka djegt. Ka degën në kokon e vogël. U djeg, po thot shef, kur u kon i vogël. Ka rrok miza tull ky. E zun tok. Ta peca te se mo kpet. A me knu kalli ket. A, A na knon edhe një shef. Hajt, hajt, knu edhe herë, Allah i lënisja. Ca cën kong? Cilën dush? Ca cën kong? Cilën dush? Cilën të Ca pëlqen? kong po don? Ua, cilën dush, a burrë, veç këna diçka, Cila hajt. pëlqen? Po zogu se po thon. Qa ko zogë? Qa po het? Qa ka zogu që po qonë, jo atë, Na u di unë për zog vetë tunën a burr, ku di unë? jo atë tunës një kështu me çifteli. Po hajde. Nisja. Ha, ha! Qka ka zogu që po qan Kalon shpi, kalon vatani Kalon motra e lën vllazni Ka ardh gurbet zi Kalon motra e lën vllazni O ka ardh gurbet zi Hale veç pak. E, tash çe keni plan me bo edhe? O, me knu për dasëm tina, për të së ngone, u të zetë një nuse, sa më unë këngëtar, a knuna vet, këcena vet, ka vet. Dhe atë kyna në inat ma, jo, Se s'po vazhdon këtë qysh po kënon qashtu edhe me fole burr qa problemi. Se s'po besoj, se kë, Ja, kë kënon fort, more shefën të kom thonë, po ti nuk po beson. A, ti po beson, hec. Ti ka ka mirë me djallë, ta dhoni propozim, rri vesh të knu. O, nuk më menet, në gjëm, nuk më menet, më knu, o, në gjëm, më knu, të, o, ti në me, o, po do, po kë, halo, halo, ma da. A ta kënojnë edhe një shefën edhe një strof, apo të pëlqen, qysh po kënon? Ju, ju, shumë po m'pëlqen qysh po kënon, po kur po fol, po po bërllok krejt. Hajde edhe një, a kënojmë. Në një dashni sa din. Ato e vetë, nona, këtë, këtë. A kena na A ta kënojmë që ata në shef? Qa po thu nonën? O, kena, na, nonën, no, nonën e pia, a knu në kongë. Jo, nonën tonde po thot po një kongë për e vet nona djalin e vet. Hajde, hajde qa po vet, hajde të kësiri. Nga por bre. Po të ishit me koll dorës me në A, shef kena me koll krejt. Qëre të bot atje shef krejt. Pe vetë nana kjetë gafurin kane don birim Pe vetë nana kjetë gafurin kane don birim Unë du moj nona ime gane Gane Unë du moj nona ime gane Gane Trupi Po, më të kërcen. kënu zemra. A ty, a ty Kënon fort. Trupi, trupi më kërcen. A, knu, ti s'ke besu mu këtë, ve s'ke bëtit edhe holla. A beso kun knu të holla, po? O, mësu kënë kallamaze nule, kë nuk merë vesh në gongë, o, dëshprim. Sa me këdu e bone, Kë ka shpirtin e artistit, more shef. Ah, që zemën e molla kam, që to e kam zemën, no dath. Këto kam në cëp. Kejt zemër e ka po thot qitë pjesë. Ah, u knu fort, y, y. Kë kënon fort, po thot. Qa po, qa po thet? Kënoj fort, po thot unë. A ne me bo me knu nod, ko, ku, ca, a. No, E, ju dash. po ushtroni për dorë, se ma pua, tha që ashtu? Po, shef. A në orar të punës e ke gjetë me ushtru t'ja? Po, vesh tash ta provojmë një dy strof. Ka për mërej që këto e stelia? Pse, Ju që, shef? kur vjet dorës, po tani ushtronin të shtëpia, atje të kom thonë ushtra, jo këtë. Ani u bo, shef. Mirë, dëshprim tani e vazhdojmë atje te unë. A, ne ta po, hajde tëngë bos. Hajde, hajde, si me po, hajde osma. Hajde tëngë. Hajde, Kë bo do, kë. Ah. Sku, hajde. Sku në knu dosëm vetë knu. hajde, hajde, Hajde. hajde, bocit. Dëshprimi, shef. Shumë të në që për me knu, po kënej ke këtë dresha, me Ja. fru, po përthuret. Kënon fort ke shef, po s'di veç ashtu e ka të folmë. A mu, mu, ke stili ve sharkia, veç mu, s'm ka pëlqy kurrën e R&B, rap, e kësi. Jo, se në Sa bën tu- R&B darsë më qysh R&B. Po, po, mëre me bo darsme në R&B, po mu më pëlqen që e A, zhanri ty të muzike, se pëlqen. koli. U bo, shef. Alam sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli guli O, guli. Gafur Zeza, O, shef, a mujte? Erdha ka dal. Po zhëti që janë të bo qëta thmiqtë. Të nejt, më shef. Më në pisho të nejt, Po çka? qka po lypin po në të ri këta? Vesh po rrinë more shef, këta shah nuk din me lujt. Ama, ama, axhit. Ama, axhit. O, o Gafur, Ha, shef. a e ke po të dikun që shkruan qerë dhe fëmijëve, shto e qa problemi, a burë? Çka i ke pru më në këta fëmijë këtë? Po shef, ata prindt ishin konën në zone, unë tha na mon mi marrë mi, mi rujt sot. Prindt e kujna më ne? Prindt e që të në fëmijë. Tuj, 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 beba mi. Po të kujna e më në këta fëmijë, o, i shkret. O, të një, një, nipit magurës, shef. Një nipit magurës janë shef e vesh i ku marrë mi rujt sot. Shu, shu, shu. Tuj, tuj, Qysh beba mëra mi. mi rujt e kuj kam prind këta doj? Mos më pengo, shef, se jam tuj mashtru. Këta i kanë kanë shku në dasëm. Që edhe këta dy shef janë. Hajde, mashtreje bebën, mashtreje të që tanë se pukon. Tuj, O, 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 ladik. e more shef, qa mu Qa kitë. ke pru më gjithë ta fëmijë këtë? Po s'kishin pas ku me nej shef e i mora mi mashtru. Qysh mëra mi mashtru më në puntëri këtë? Po, po shef se prindi kishin shku me një darsëm e s'patën ku bilone, tani pruna Ku i shku? Në darsëm kishin pas me shku. E ti tash mi ru këta ditë kryet darsëm atje? Po, more shef, po tash dita gatë sa hora, shkon për një ditë së shumë. Aja nona sa i kish pas mi ndresh thejt e komës, tani me shku në darsëm. Edhe thash hajt se i marri rujën. Qysh me dita gatë, dita shkurtë tash? Po dita shkurt, po dhe po du me thonë sa hora shkon edhe i qajt tani magure këta. Po ti mëre pse si tha ishe mëra ti? Babes, Tuj, tuj, tuj. babes ty në mi kalzu jam në orë të punës e në shumë jam rujt mirën e. Po gjina mi lon këta me kajt e shef. Qysh ta me një cucëll dytë janë qa problemi, qa, qa keni bre? I kanë përzi o shef. Hajde i qesëm që ati para lokalit i mashtrujnë apo. Po që më që ti mas lokali me orë në myshteri mëre, hërë bo mëre. S'ka gale nuk ko marrë o shef mi pa thëmijën. Ama që ta mu, se që ky përri ka hërë, qa ma mu? Qele beba mi la lam Qysh sam si? sam a Bu lam tolle, sam me sam. pru, fëmin, pun të ri, me i ru, tollë këtë, vesh ky bo. Qele beba mile a ram sam sam guli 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 guli. O kuku. O kuku, o kuku. O kuku. O O kuku non. O kuku non bre. O kuku. O kuku nona jem bre. O kuku. O kuku nona jem bre. Po, mëre, O pasha zëtë i stodi kosho ka e njek. O, pasha zëtë, dikush që to me kallash ka e njek. O kuku. O kuku bre. Po që u bo, Gafur? O barki um ka rrok o shef. Ha? Barki um ka rrok marova. O, ta hongë dresi bark, une, une, qysh nga ishe ti kukot? Une thë kështë pat një kallash dikush bre. Pse mëre, qa po bëj mëre, une kështë? Ku jëm hinë gjëna mëre me këta, me këta bot dollë kështë që kur mens më ledhen. Nërë kërë hinë ato menu që pe njek dikush. Jezu, të dërat. O shef. Ma mirë, ma mirë jam. O, o vesh bjema një shishe ujë se ku ka në. Ujë. Po, po, që po ta bini shishe, po vi dhe po ta loj bëthën ta shlu pa njerë. Gafur, O shef. O Gafur, Oh, ku je bre? Që këtu në punëtoria, shef? Po ku në punëtori o vlla që s'po të gjoj? A sën s'po të Qore, shoh? qore, oj, gjo! Ku je mëre? Qore, mëre, ka që po sillesh, mëre? O, shef. Që je të bo? Shef, a mujna me hek që të kerr, bre? Për qa me hek që të kerr? Se është të më pengu. Qa po të pengon kerri ty këtu? Doshta me hi dhe në kanal, shef. Për që kanë kanal me që ku e ki banjën, o Ajvan? Jo, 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 po, a din që jam pa të nëhu, ato njerët e mija. Thash të hi t'i lypi edhe atë vothën e të zëzgonë që atë udhë, e kisha lyp të dyjat. Qa me lyp? Njerët e mija dhe atë vothën e të zëzgonë. Që njerët e mija, t'ja ke harru që i ke gjetë një grusht pore, kësha bo unë mëre të një me me forenzika, t'je the për dy javë, ma kthejnë përgjigjen t'i kërka heq. Ja, shef, ata ma kanë kthy përgjigjen. Çfarë përgjigje kanë kthy? Bilën vendimin e këm me veti. Qërë Për shef? vendimi mëre që je të thonë mëre? Ja, ata ma kanë kthy përgjigjen shpejt. Qa kanë thonë? Instituti i Forenzikës të Republikës së Kosovës shpall këtë vendim. Në bazë të analizave tona trijavore dhe në bazë të institutit ton, konstatojmë se monedhat e lartcekura të gjindura dhe të sjellura nga Gafuri nuk i përkasin pronarit apo Gafurit. Konstatojmë se këto nuk janë monedhat e tua. Po si janë tua, të kujna ka kanë? Po thot, këto du të mja kthy pronarit, kush o pronari shef? Qysh me kush o pronari, oj, gjo, unë jam pronari. Ti je pronar shef. Po. O, luja shef. Pronar tash ku ke bo, a? Po gjithë mëre jam kom pronar, po që e bo budall? E qëre këto shef jam të i majt, pra po deshka me t'i dhonë ty. Jo, jo, beri ka ti poret, Qëre kejt, po nuk janë të mijat asnjë këto. tu janë të mijat. Po, s'kam. E, e që po do të tash me himi lypa qa? Po, dejt t'i lypja të të mijat janë shef. Hetimet vazhdojnë. Kap mëre, po në diçka mëre, kap më se s'ki. As më në hekëm kërqyshe. Po shkor ti e këni mëre t'ja peshe gjysën e motorit se kati, a i gore po bëna? Po tash edhe gonja me i të vesh me një vëz, shef, qysh ashtu pa lidhje me ecë në për qytet. Pa i zoti golja, gone se më ka rrëka, ka ni vëth, a se ka ni vëth, mos me shka kryt, një në nënë si autobusit të bëtë, që të ecë mëre, po na më së blau, ecë. Pja nisëm, shef, a? Lam sam sam, a lam sam sam, guli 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 guli, lam sam sam, tuj tuj tuj, beba mi, o beba mi. Pa shumë ka kallzu mëra jo që kongë kjo? Tuj tuj tuj, tuj tuj tuj, shu shu. Ha? Po gafër. Po gafër. Mos kesh, Allah. Hajde. Rri, rri, se që të... Drenushat vrapojnë, shuj, shuj, aram, sam, sam, aram, sam, sam. Qele, qele, beba, qele, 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 beba, beba mile, hajde se beba mile. Se mu kesh. A, a po shkojmë? A jet, a ke lëshu? A, po. Ju kisha lut të gjithë shikuesve tonë me na bo kanalin tënë zyrtar me bo kësish ne së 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 qysh i thojmë gafër? Qasi, me bo kanalin tënë zyrtar subscribe, gjithmonë do t'jetë në kanalin tënë zyrtar Gafurri, për çka të keni nevojë, domethënë edhe një herë na e bëni qasi që tha Gafurri kanalin tënë zyrtar e kuqja që është aty, ju faleminderit shumë. A mirë. Thank you.